Kom, goditi. Vod. Idi. Skakuj. Ну. Ну, смотри, а что, мама, ну, что ты? Да, это со вия, я. О, вия, смотри, что район отправит, айда. Вот айда, мы мир, айда. Айда, Янка. Let's go, айда. Да, да, айда. Айда. Окей. Hajde, shkojmë në shkollë. Këto lopatë, iqe ma që këto lopatën. Iqe ma tanë që mos e marrë do një. Okay. Ha? Që është puna? Go in the side, in the street. Se këni që qënë të iku. Kjo është kanale, me dubor edhe punë. Uh-huh.